Dhe për të folur për arestimin e Dritan Goxhajt, atë çfarë është duke ndodhur në aspektin ligjor dhe jo vetëm, kam kënaqësinë të kem kolegun, Denion Drenika, i cili është në Shtetet Bashkuara. Denion, përshëndetje, faleminderit që u bashkova në Euronews Albania. Për një tjetër arestim. Atëherë Denion, përpos një gazetar i vjetër dhe njohë shumë i mirë i çështjeve të Shqipërisë, Veri Lindore, ashtu siç ti ke qef ta quash Kosovën, Dritan Goxhajt padyshim e ke pasur të njohur, ke pasur mik, si të gjithë ne, dhe do duhet ndalesha fillimisht tek arestimi i tij, si e prite lajmin për arestimin e Dritan Goxhajt. Në fakt ajo është Shqipëria Veri Lindore e para dhe jo thjesht e mund. E dita Dritanin e kanë më shumë se mik dhe kemi të pak të qenë nga 98, 99, a 99 të buar më në një vit. Ja, shumë fillimi 2000-it që kemi kaluar biseda të ndryshme me njëri tjetrin. Kemi punuar bashkë, kemi qenë në destinacion nga njëri tjetrit në çdo lloj çështje që kemi diskutuar. Arrestimi pa dyshim që është një fjala maskarade se i përdorë, është që arrestimi Dritanit është një pritshmëri e atyre që vendosën të melonin të quajtur një gjykatë. Pa kur farë autoriteti, pa kur farë mbështetje me çdo vepër të shkruar apo të parashkruar apo të mbashkruar. Nuk është problemi se është Denioni apo ti, i sot, i njohur, koleg apo mik i Dritanit apo i çdo Dritani tjetër që ndodh. Ato që ka thënë Dritani janë të vërteta. Unë preferoj, unë pëlqej shumë që të jemi pa pranueshëm kur flasim si për shqiptimin, se sa të jemi si bullfjeshtë kineze dhe me mik shumë. Ua nuk po duhen mik nëse nuk më thonë vërtetë dhe nëse nuk më thonë stop atë që kam, e hidhur ose e ëmbël qoftë. Në këtë kuptim, Dritani ka folur stop. Dhe kur doherë kemi qenë përfaqësuar me pamjetë, edhe në ato raste ku ne ishim ndryshe. Lërfonim se krimi i gjykatës ishte një aktivitet, ishte një, më vjen keq që duhet të pohoj një menje mallësie atyre që e krijuan që ne nuk na gjen gjë. Duke harruar që situata të ngjashme mund të përsëriten çdo kur do. Kjo është një dritë kurtësi, kjo është si puna e tyre tipave që thonë se vjen Dua Lipa në Tiranë, apo në Durrës, apo në Prishtinë. Dhe thonë tjerëva në atë ata thonë duhet a di në shqiptarët e Shqipërisë që Dua Lipa nuk është në atë vetë, a dhe është Kosova, a thua se Kosova është që perandori. Qëfar doj që ndodhë, qëfar doj që ndodhë në të ardhme. Kosova mund dhe që perandori, po kur nuk dhe hekë do të qënë në pjesë e Shqipërisë. Dhe kjo është për të tëra ta, që vënd përbalë Dritanin me ligjet e tyre. O kimi, e di që mund të është për e zgjatë pak komisë. Ku ishin, ta kritikuesit e sotëm të gjykatës, të votatës të gjykatës, se nuk është kuqizuan ku erdhën pushtet në Tiranë dhe në Prishtinë. Se po i bjenë tamtame dhe këse votoj Salihu dhe jo Damjani, se votoj Hasimi dhe Kadriu dhe jo këtikun Albini dhe tjetëri. Po mirë, cili Damjani? A i që ndryshonte kriteret për zgjedhur drejtorin aviacionit civil, kur Dritani ka qenë një kandidat i mundshëm dhe nuk e bëri dot të për shkak se duhej zgjedhur vendri i një suferrës që u bë bashkëtari i dhomës së përbashkët për bi Shqipëri. Tregtari Orizit i Mjellit e Qumshit, është punë e tij, nuk ka asgjë me biznesin. Po ato janë. Mos vallë kishte punë i lidhje që Kristen Kerri si person që u zgjodh në kuptimin e tij dhe njohuritë mia se kanë punuar me të. Jo me arsimin e dukur për që në drejtore ekzekutiv, ndonë se nuk është një problemin madhë, përse naturisht të një ekip që të ndihmon. Pra këto ishin kriteret dhe kushtet, edhe për Dritanin sa herë që duon dhe puna dhe të në civil, edhe si personi që të zvoj me burni institucionale, Belerin, apo Albanian Airlines-in, në kohën kur e ishte të komitia që kënë dhe E kuptoj. E kuptoj. Denion, duhet ndalim pak të akuza e ngritur ndaj Goxhajt. Fakt me drejt, Goxhajt thot që nuk është kompetencë e kësaj gjukate të hetoj këtë akuzë. Po, nuk ti si e shë dhe pse mund këtë arritu dhe në të pikë që të kërkohet arestimi Goxhajt për këto akuza që nuk janë kompetencë e saj? Akuzat jo vetëm që nuk janë kompetencë e saj, asë në lëndë dhe asë në teritorë. Sepse edhe atributi në gjukatës, si kurse ka qenë edhe rast në gjukatës që ngritë në shtetin e Macedonas dhe sot shtetin i veri Macedonas dhe pra nga Haga i kalu autoritetit vendorë, kanë qenë dhe lëndë dhe në teritorë atje, pra ka ndodhur gjatë luftës në shtetin e veri Macedonas dhe. Si kurse qërë ka ndodhur gjatë luftës për shqirimin e shqirimin veri lëndore të që e të vetë, Kosovë. Pra cili është autoritetit prekë,
qytetasit e Shqipërisë. Mosvall duhet të ruhemi të gjithë se shkruajmë apo pse kemi mendje kundër gjykatës speciale. Mosvall pse kundërshtojmë trillimet se nuk kanë shkuar ndonjëherë në krush të madhe në një nerë fuseve që shkonin në erën e kufomave, nga ata serb, nga i dikmarti dhe nga ata që votuan ose që nuk e votuan dhe që sot nuk e shkujtizojnë në dot. E kuptoj. Asë këshillin në Europës në gjithë rezolutën e tjera, asë që ka në speciale në gjithë kuvëndin e të qojtë rësë Kosovë. Pra në atipane e ligjore, asë që lënda si teritorë nuk ka autoritet gjithë ata. Kjo është pjesë një dukë shmëri për fatë keq, e njësë nga kolegë të anës, që në kuptimin tim, ose kanë qenë naiv, ose vërtet kanë qenë. Po nuk i kam të fjalët i titullit dhe nuk e kam. Nuk e kam parë atje. Por që nëse se nuk një hap prapë në mbyll klub, ne kemi një kolegë shumë të mirë, Suela Musa. Suela ka vajtur më njëherë mbas luftës. Në qershor korrikë 99 ka vajtur në Kosovë. Edhe një trup prokurorës nga Shqipëria kanë vajtur atje. Se nuk pyeti Suela për shkrime të ndryshme, po pyeti X kolegë. Unë nuk kam një paragjitim për asën, por frika për mos njohje, naivitet, apo për protagonizm, në solin të pikë. Qoftë për raportin e Dick Martis, qoftë drejti, qoftë për shkullë Europës, që gjitha su ka autoritet për të ngritu për që antarë një sësje, qoftë edhe për ata që votuan, apo për ata që nuk e shkullëgjizojnë votimin e kryet Europës, të sotohet. Por më vjen kështë të njërë dhe ndërstërën tonë gazetarëve, në mënyrë suditme, në mënyrë shumë suditme, vazhdojnë të quajnë të si në Kosovës si një qytet normale, si një qytet modern, më të mua me ime. Dakor, unë e kuptoj që rasanat të janë, por ne nuk mund të mos themi që Kosovës si një Shqipërisë. Nuk ka një gazetar serb, nuk ka një intelektual serb një shkullë që të po urdhoni me një Kosovën, të arikëtejmë gjënin e paqës të shkërë tjetëri, të heqim nga qërtajnë e garësiminit. Nuk ka, ne kemi kosmopolit. Ne kemi nga gjithë ata njerëz që ka problem sot, bota është e hapur, i siguruar po, por ama masakrat në Rogove, masakrat në Peje, në Qysh, e në Matisan, nuk i bën kur popullitet, i bën ata serb, që ne fuqem një ndukë më sot që bën zonat për basta tregje, zonat për basta tregje, por se për basta do kanë atë mund të bazë. Rion, do ndalem pak tek ty që ne presim rrallë të gjithë pas dritanit se po kritikojnë. E kuptoj, Rion, do ndalem pak tek shteti shqiptar. Ti njeh shumë mirë institucionet, ke punuar dhe vetë aty. Tani çfarë mund ndodh nëse vendoset ekstradimi Dritan Gojajt? Sa i përket çështjeve hetimore, asnjë prokurori, asnjë grup hetimor i një shteti nuk autoritet. Në një shtet tjetër për vetëm rastet e konvenave apo po. Çka rasti është vetë marrja e Europës, por që përse nuk po bën hetim. Nga dyfama e gjykatës të drejtë ekstradimi aty nuk ka. Të bëhet fjalë për shtetat në një vendit ku nuk ka ushtruar aktivitet rasti konkret lufta. Trirë në të teritore, si të serbën në kanë gjërë, për nuk është uftuar këtu. Dhe asë kusë një ndalion do të vulletarët, dasamirët, adjetarët, të stojnë të stojnë qofte dhe ta që stonin në para, ose jo dhe para. Pra autoriteti i ekstradimit të dhije, si kështë për shtak të mosion jesë në të njëmën. Unë e kuptoj që nuk është lidhje para asë të gjithadën asë në përgurit. Të është që të që ata duhet të bëjnë dhe pa e bëjnë. Qoftë qeveria Albin Kurtit, qoftë qeveria Sipasit, apo e Samostav, apo cila do të qeveri tjetër, në rast parë duhet të thotë që duhet ta zhbëj gjykatën atje, le të marr kusturën, jo kur duan. Denion, do ndalem një sekond, ti e përmend shpesh, Denion, po përmend shpesh zhbërjen e gjykatës. Mund të zhbohet, nuk ka se si zhbohet, se do futet një tjetër konflikt me ndërkombëtarët. A, do më thonë ti bëjt sa duhet të unë të ndilgojnë, që të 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 Po jo, po flas, nëse Albin Kurti vendos të zhbëjë gjykatën, do futet një tjetër konflikt me ndërkombëtarët që nuk i duhet në këtë moment. Timi, me qenë se nuk na duhet një gjë do të mbyllim gojen. Pra me qenë se ne nuk na duhet të rrihemi me Polonin, le të mbyllemi në mbrojtje si të kupotën në Italia, të më thotë. Jo, nuk vëdhe. Okay, jo. E kuptoj. Kuponi që pëlqen, kuponi dhe Romuzët që pëlqen. Unë jam i sigurt se nëse tjetri që thua ti mund të mos fitosh. Se ka edhe gurin edhe arë ndorë. Po faqin të se këtë barë. Albin Kurti dhe si lido Albin sot. Po zhjen me ndërkontarët ta herëtuan. E për i të se ka që madhore që po ndyn. Ata ku foma civile, nuk po sem ata që bëllën në lutë. Për një rezolut, një riu të një të nga hisi, nga një raport, një progurit serbe. Për një, dhe kërion, të me ta shkira fantazine e kolegë të kanë,
të verdha, apo të kuqe, apo të bardha. Dhe se dënohemi të hamë ne, përse mund kemi pasoja, ashtak se mund të bëhet përbërja i qarë. Po mirë, po kur ishte taksa 100%, po kur diskutuar reciprociteti, po tani me veriu me komunat që kina posikin nga kryetarët nga zonat, apo nga ndërpesat që janë futur. Ta që nuk është konflikt. Se duhet ruamin e dinjitet për dinjitet për gjithë. Nuk është që është pas për drita në kodve, në asë për gjithë të mërgjion, është dinjitet komtar. Edhe për ata njerët që shkruajnë, pa shkuar njerët, pa e parë Kosovën, e për ata kozmopolitët, e për këtë do, vëmbur, edhe për ata që e kuptojnë, apo që janë naivë. Për këtë do, është dinjitet, i mund t'esh kush do, po ne e se nga e nga Shqipëria do të të vërë, e shkanë, nuk e ndryshon do. Kjo është që është i dinjitetit personal, komtar, nuk është puna ke dritanim. Dhe shteti yn, ka një mekanizm të unë forë dorë. Cili është? Në përmjet, natërisht, jo në përmjet imponimi, po në përmjet lëmjes kuptuarit një deklarat, një qëndrim, që për da morë, që ne më pesë qëtimet për gjitha, i bëjtë të mbitur gjukatës, në në kuptusëm, që për asën, nuk mund të lejoj ekstradimin, për logari asë të Kosovës, asë të gjukatës Kosovës, asë të Hagës dhe të asuj, sepse nuk kemi qënë ne të përfirë. Ne nuk mund, unë nuk e di se përse vazhdoj me ndë, e jemi, nuk e di, Kosovopolit për të bërë të reko, e kapër më bërë, nuk e di se duhet jemi kaj të hapër për ata që nga dëmtojnë. Ti edhe në ndë se bokë të kërë, të kërë të kërë të kitonë, edhe mund të trafiku në stari, po jetë të përshirë, sa të rëmën, sa të fjerë, sa në dalin në në bëjmë pashë ku nuk ka pashë, me në sebe do të pashë, pa në sa dhe në tjetë pashë. A e që bua ka të e luftë në Balkan për njështë për gjithë vjetë. A vranë 6.000 vetë, a këtë një dhe 10.000 vetë në Bosnjë. Pa janë pot njështë, do bëjnë 30 gjithë kusim të fillojnë prapë. Si ka mund të gjithë po, si ka lojë, si të është shkuar, nuk ka shkuar më jonë, në sërbë nuk ka shkuar. Nuk ka më të gjithë tu, i kënon të sopë, jam e i kësë sotë sotë e kësë gjithë. Ka që është kuptimi gjithës që ka mund të gjithë për gjithë zhvillim. Sotë rrasë i Britanit, apo i... Daniel, çfarë precedenti rrezikshëm nis me arrestimin e Goxhajt? Ne kemi pasur edhe rastin e një ushtarakut të lartë në Shqipëri, komandanta DSU, i kine të sekretë në brigadë të sigurisë të Kosovës. Edhe ai u kërkua, edhe ai dëshmoi në Hagë. Pra edhe ai u fut në rrethin e Hagë. Nuk pati kërkesë për arrestim. Po në mënyrën se si po thyhet Haga, i dije që ne temi jo burra në arrestoni të gjithë dhe që kemi me një mërëshën. Arrestoni të gjithë ata që kanë qenë atjes, të tonë për atë dhevë. Arrestoni të burra që kanë qenë të rëndësishme. Në utri qëfë të vëndanë të atemi, qëfë gjatë i dritani dhe dhe gogërë, të gjithë qëfë dhe dritani, që të këtë e përfajtuar të një entit lartë, të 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 gjatë posë, koordinatori, kusatës bombardimet, kusatës të personatën, sërgjitës i trupave, njeri u që mori a gjithë qegun e qoj ditën të zhjua nga gjumi për të sëndë bërë komandant u të tërë se duhe një figur për komandant, dhe ka kaluar dhe për pejtime dhe ta pejtime dhe ka dalë në radhvist dhe ka në gjerë në hante lezi dhe qoj në drenit. Si ka mundësit të cilë e shumë e të sigura? Si ka mundësit? I vetë dhe pilotë i një që të për jutë me sot 50, sot 7 metë. Po si ka mundësit të kamaru akademi në pilotë për drilje? Si mundës, cili do qita, e mund të jetë njëri shumë i qeqë, po ti profesionalisë nuk mund të mosë, a i ka bërë disa atje. A i ka qenë zonë të monali zonë të favoratit e qarit, që ti në përshedhë, gjatë tuzës për qirim e qëtë vërinin dore, të e për me. Si ka mund të jetë qërimi shumë njërë zita. Ta një nesën du të vini i ledet bilaverit, se ka qenë u qëtën, du të gjithë një bilet bilaverit tjetë. Ty është të tini kjevë seri shtar shtera zë të të hapë gjërë. Ty, do të mbrojdo, po Kroatia nuk e të rëzoj, sa një të kujtë më një desa e mori zotinu. Po mbrojti pëta mërë, mbrojti i derit. Të temi i të kurë të timi. Goran Ivanisevic, a i tenis, i figurë të më bëndonit, e gjitha gjanë të mërë tjerë, po këtyre në Kroatia dhe takoj pra një të kujtë më një. Në një të dalë që pabut. Presidenti i ndërruar, e tha, unë erda së një lukëta, në vëndin din. Goran Biri, tha, i për të posë kitosë më bëndonit, të përstu në rëkohën të ati. Dhe Goran Ivanisevic, vajtë që më bëndonit. Dhe koha e Kroatisë që vëjtë krije par nga njerëzit të mos një shtetë si lukëtë njerëz si do në samurin dhe atë dhe unë. Të duhet dhe si kërja. Dhe të ndaloj me lipë, me lipë, nuk dhe kjave autoritet asë kujtë si të të ekstrativin asë kujtë për e tërë. Por atë kom la, di që e dora në atë ditë,
thamë ose vit gjelën gjithë jetën rrugën, nuk e kapi njerimu. Edhe prapë Serbia po ulën bisedim, edhe prapë Serbia po i bëhen lirimi, se kemi edhe udhëheqës të balë që ndimojnë për të kuar Serbin motër. Denion, duhet pyes për në fund për një tjetër temë që ka të bëjë poshtu me shqiptarët, reagimet Maqedonisë Veriut për vizitën e Albin Kurtit dhe shpalosje flamurit kombëtar e hartës Shqipërisë Madhe, nuk e si të duk gjithë ky reagim nga Maqedonia, nga presidenti, nga policia, cilët i ka marrë në nënhetim kryetarin e komunës së Shkupit Vjetër dhe të Tetovës. Bota skuadrë nuk ka ndonjë ndryshim të madh. Madje unë ndërsoj edhe Malin e Zi, pavarësisht se presidenti i rëm, Milo Gjukanovic, thotë që Dritana Bakovic ka vetëm një qëtë mirë që është qëtarë. Ata ndosa janë zotë për të shkullu lavë dhe për të bëjë lajle lute dhe për të ngullë të qitë në bastinë e së të mbajnë ndonë gjithmonë. Nuk ka në ndryshim bota slada, asë ka ta që bëndë kërëmire në i dindeni që pa e festojnë dhe së të mërë ka problem, dhe sa kun ne festojnë ditë tona, simbole tona, së mërë ka problem. Përse në të tovë kujtojë që lindeni këtë mëjtë e pamë, se ne të mos temi, ne së të shumë dhe këngë, ne të shumë ildi. Cili është problemi nëse ti të posë në populatën mirë, populatën që ke të ditëm për nga rëndësia, për të posë në parën se kuaj të punës ta që kanë fejtë e veri Macedonës. Si ka mundësi që mërvesë e ohrit, që nga 13 guzi, 2001 që të vazhdojnë të duhet, do plëtsohet, të respektohet, të zbatohet. Tani, kaqë, unë e kuptoj, vitin e pare, vitin e dy, që ti nuk mund të është barazinë në zhjede në kuadrove. Po ka ngaluar. Po mbas 20 vjetës, vitin e pare nuk fillon do të punë, një njëri, po të e më kolonel, se ka edhe grada, ka edhe merit. Nuk ka bërë shkollën, a shumë kanë që rëtanat, nuk po fajtë më qivri kisë të Macedonat. Po më mbravo për 20 vjetë, nuk u shkolluan, ka që kuadrove si ka shtatë, do të temi, jam 5, dhe nene, po të gjithë general. Se kjo është, e kisë trupën, kjo se do, të bërë si zhvitë, ma të ndarit, kantonale, këta. Të mos i përshë të njëri tjetërit. Po dhe përshë njëri të flamurin. Po a e kisë në rrasin nërkin që e ndryshman flamurin, që nuk e donë flamurin si ta. Po e dhe njëta gjërë, që e malizirës, që asë më për demokratikën, më për Europja. Po a i se marveshë e ogri që e sakë në flamurin e popullarave të tjera në mënyrë të barabartë, situan edhe terbeshët edhe turkeshët, edhe boramet edhe turkeshët, gjithë nga të marveshët ohrit. Dhe gjukata për të të Makedonat e zogre me 3 mm apo 3 mm, ata ka e një tanë, dhe ne themi së tojnë një, jo më nuk mund të është një marë mitë në burë, mund të të së vërët i dhe i përbjë së faqë. E kupe. Denion Drenika, shumë falinderit. Këna e si shumë të kisha në këtë bisesh, përsoj të kemë sërisht, dhe vlerësoj të e mase që uzove herët, dhe përse të në qëtë e bashkuet e Amerikës është shumë herët dhe vlerësoj të e mase. Falinderit e njerë dhe punë të mbarë.